Ditën e dishme, disa nga banorët e Big Brother VIP mbushën 100 ditë qëndrimi në shtëpi. Me këtë rast, ata u surprizuan nga Ledion Liço dhe dy opinionistët e programit, Orin e Biaj dhe Arber Hajdari, të cilët darkuan dhe qëndruan për disa orë me banorët. Mirë po tashmë është koha që të zbulohet edhe nata e madhe e finales. Në primin e sotëm do të komunikohet për banorët, ashtu edhe për të gjithë shikuesit, data e finales së madhe të këtij edicioni, nata ku do të shpallet fituesi.